Gjykata Lezhës Laneburg 28 vjeçarin Gjevalin Gjeta, I cili u arrestua të mërkurën nga policia, pasi përplasi me automjetin e tij një 14 vjeçar, I cili lëviste me biçikletë duke lënë të plagosur rënd. Gjyqtari Artan Heredina I pranoi kërkesën e prokurorisë dhe cilësoi të ligjshëm arrestimin e flagrancë të 28 vjeçarit, duke vendosur ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale shkelja rregullave të qarkullimit rrugor. Aksidenti ndodhi pas ditën e së mërkurës në rrugën që lidh Rilen me fshatin Mylte në Lezhë dhe I mitri I dërguar në gjendje të rëndë për jetën në spitalin e traumës në Tiranë. Shkak për aksidentin dyshohet të jetë bën shpejtësia me të cilën po lëviste drejtuesi I automjetit, I cili pasi përplasi biçikletën përfundoi në kanal.